Nesër do të mbahet takimi i Këshillit të Sigurisë, në të cilin ministri i Shëndetësisë Venko Filip që paralajmëroi kërkesë për vazhdim të gjendjes së jashtëzakonshme, duke mos precizuar nëse bëhet fjalë për 30 ditë reja ose më pak. Filip që theksoi se vazhdimi i gjendjes së jashtëzakonshme nevojitet për shkak të disa masave. Nesër duhet të mbahet takimi i Këshillit të Sigurisë. Ne do të kërkojmë vazhdim të gjendjes së jashtëzakonshme për disa shkaqe, në mënyrë që të kemi mekanizma lidhur me implementimin e rekomandimeve të këtilla edhe në periudhën që pason. Na nevojitet të vazhdohet gjendja jashtëzakonshme sepse disa nga masat vlejnë vetëm gjatë gjendjes së jashtëzakonshme. Është shumë me rëndësi, ato të vlejnë edhe më tutje. Filip që theksoi nevojën e instrumente me të cilat, siç tha ai, rekomandimet e Komisionit për sëmundjen gjitse do të mund të implementohen përmes qeverisë. Është shumë me rëndësi të kemi instrumente në duar të punojmë me këto mekanizma lidhur me restriksionin e lëvizjes, dekretet të cilat vlejnë dhe kështu me radhë. Na nevojiten instrumente me të cilat rekomandimet e Komisionit për sëmundjen gjitëse do të mund të implementohen përmes qeverisë. Të shtunën skadon afati 30 ditësh i të gjendjes së jashtëzakonshme të cilën e shpalli presidenti Savo Pendarovski më 16 prill. Ky ishte vendimi i dytë për shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme pasi vendimin e parë Pendarovski e mori më 18 mars. Të dyja këto vendime mbeten të pakonfirmuara nga kuvendi për shkak se ai ishte i shpërndar. Nëse përbërja parlamentare nuk do të ishte shpërndar nga kuvendi në vend të presidentit, do duhej të sjellë vendimet për shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme siç është e paraparë me kushtetutë. Dy vendimet e shefit të shtetit për gjendjet e jashtëzakonshme u mbështetën para gjykatës kushtetuese, por ajo vendosi se nuk ka bazë për inicim të procedurës për vlerësim të kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë së tyre.